nga dishmëria e të gjithë stafit drejtorisë sërsimore rajonale për sistemimin e vendeve, për qëtësinë e nxënësve në këtë proces. Sot nga ana e drejtorisë sërsimore janë marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e procesit provimit partë maturës shtetërore, D3-shit, gjuhës së huaj, dhe marrim pjesë 2608 maturant, nga cilët 1907 i ka vetëm Vlora, përfshirtu dhe Saran Delvinën. Po kështu janë 10 qendra provimi. Provimi aktualisht zhvillohet në të 10 qendrat, në kohë si pas përcaktimit regulores, do të zgjasë 2 ore gjysëm, konfirmoj që të gjitha qendrat janë të monitoruara nga 10 përfaqësues të drejtorisë arsimore dhe 10 përfaqësues të ardhur nga Ministria e Arsimit. Procesi po zhvillohet normalisht, në një klim shumë pozitive, shumë të qetë, konform regulores, paktën nga gjithë raportimet që kemi patur, deri në procesin ku kanë asistuar përfaqësuesit e drejtorisë arsimore si pas regulores deri në kohën para hapjes tezës provimit. Qarë ore ka filluar? Ka filluar në orën 10, kuptohet mund të ketë pasur edhe ndonjë vonesë të vogël tek tuk në ndonjë qendër, por absolutisht konform të gjithë rregullores ka vijuar e gjithë procedura. Për shkak të ndonjë nxënësi që nuk ka pasur kartë identiteti apo ardhur me vonesë, gjëra teknike që nuk kemi penalizuar nxënësit, por kemi zbatuar rregulloren duke shfrytzuar të gjitha klauzolat. Konfirmoj që kemi 4 nxënës sot në provim që janë me aftësi të kufizuar, për cilët drejtoria arsimore, sipas përcaktimit në rregullore, ka marrë masën e mbështetjes duke vendosur një administrator për secilin prej tyre sipas rregullit që është përcaktuar për t'i ndihmuar ata. Sa i takon vëzhguesve janë mësues të shkollave të ndryshme, të cilët shkëmbejnë njëri tjetrin si? Administratorët janë të përzgjedhur nga gjitha shkollat dhe është bërë një përzgjedhje tyre duke plotësuar në radhë parë atë pjesorin për konfliktin, deklaratën për konfliktin e interesit e parafare, dhe dyta janë njerëz me integritet, mësues në shkolla që janë të mirë trajnuar, jo më larg nga dije, ka qenë trajnimi i fundit, për të mos folur dhe porositë e fundit që janë dhënë sot gjatë dorëzimit dhe marrjes materialeve. Ajo që vlen të thuhet për procesin, procesi po shkon normalisht dhe është në një klim shumë pozitive, mirë kuptuese edhe nga prindrit. Uroj shumë suksese të gjithë maturantëve dhe siç nisi mbar ky provimi i parë, të jetë i mbar për të gjithë maturantët, jo vetëm të Vlorës, edhe çdo provim tjetër që ata do të japin. Faleminderit. Faleminderit ju.